Ju përshëndes miqtë të televizionit Fokus. Jemi sot për të folur rreth një çështje që na prek të gjithëve. Mjedisin. Për të zhvilluar bisedën tonë kemi të ftuar sot në studio drejtorin e organizatës mjedisore SIP, zotin Simo Ribaj, dhe përfaqësuesen rinore të kësaj organizate, Lidiana Pazaj. Zoti Ribaj, përshëndetje. Përshëndetje. E filluam bisedën tonë me rëndësinë e kësaj çështje, mjedisin. Sa e rëndësishme, sidomos në prag sezonit turistik. Po, mjedisi jon i përditshëm ku ne jetojmë, ku ne zhvillojmë aktivitetet tona, është kryer në shqetësim të madh dhe ka nevojë për ndërhyrje emergjente, sepse ndotjet, problemet mjedisore ne i shikojmë kudo të pranishme, në të gjitha ambientet tona të përditshme, në rrugë, në lulishtet tona, në pyll, në bregdet, në plazhe, në vetë grumbullimet e mbetjeve, gjithandej, në ujin e pishëm. Dhe ky është një problem shumë shqetësues për të gjithë komunitetin, për gjithë qytetarët. Aq më tepër tani që po flasim edhe për një sezon turistik dhe për biznesin, që bëhet gati për sezonin, bëhet gati për të pritur turistët, por dim që turistët janë shumë të vëmendshëm tek problemi mjedisor, mjedisi që ata kërkojnë duhet të jetë i cilësisë shumë të lartë, gjë që parametrat e tij tek ne kanë shumë probleme, janë parametra të rënduara mjedisore, pothuajse në të gjitha drejtimet, ndaj ndërhyrja në mjedis është emergjencë. Kohët e fundit ne shikojmë një angazhim shumë të madh të qeverisë aktuale në të gjitha strukturat e saj për mjedisin, i ka dhënë një rëndësi shumë të madhe, duke filluar që me kryeministrin dhe me ministrinë e mjedisit, por edhe të tjerë që marrin pjesë, po i shikojmë për ditë të angazhuar në mjedis, dhe sidomos tani që është çështje sezonit turistik, që po angazhohen me pastrimin e bregdetit. Shumë struktura shtetërore. Gjithsesi ne nuk kemi këtu për të folur për shtetin, për qeverinë, pavarësisht se na vjen mirë, sepse asnjëherë si kemi pasur për kranesh në aksionet mjedisore, kjo është një event ndaj po e përmendim. Ne jemi këtu për të treguar pjesën tonë të shoqërisë civile se ç'pim ne për mjedisin, ashtu siç gjithmonë ne kemi milituar për mjedisin tonë, më tepër me edukim dhe ndërgjegjësim, sesa me pastrimin dhe rikuperimin e mjedisit, sepse ajo do një punë shumë të madhe. Ne si shoqëri civile po organizojmë këto ditë një aktivitet shumë të madh kombëtar për pastrimin e bregdetit. I gjithë bregdetin shqiptar, pavarësisht aksioneve të mëparshme, pavarësisht nga punët e bashkive përkatëse dhe nga strukturat e tjera shtetërore që janë duke punuar, siç është Agjencia e Bregdetit, Agjencia Kombëtare Bregdetare dhe ushtria që ndihmon ata, por ne do të bëjmë një pastrim të bregdetit në një ditë. Është varianti i pastrimit në një ditë që është ne po e bëjmë për herë të dytë në Shqipëri. Për herë të parë kjo u zbatua ky model në nëntor, 22 nëntor të vitit kaluar, dhe rezultoi suksesshëm. Sigurisht si hera e parë, por shumë i suksesshëm, krahasim me të gjitha aktivitetet e mëparshme të shoqërisë civile në Shqipëri. Dhe këto ditë në datë 23 ne do të ripërsërisim këtë model aktiviteti në të gjithë bregdetin shqiptar, meqense tani përket dhe me sezonin turistik, tani kjo nuk do të përfshijë gjithë Shqipërinë, por zonën e bregdetit. Kur themi zonën e bregdetit, jo vetëm plazhet, por gjithë qytetet bregdetare, fshatrat, të cilat do të frekuentohen nga pushuesit vendas dhe nga turizmi. Përfshi këtu edhe qytetin e Florës. Qyteti jonë është kryesori për nga rëndësia turistike, por sigurisht dhe nga problematika mjedisore, që ne duhet të fokusohemi shumë fort. Dhe patjetër që ky aktivitet këtë radhë do të jetë shumë i mirë, sepse është hera e dytë që ne po e bëjmë. E veçanta dhe çelësi i suksesit të këtij lloji aktiviteti qëndron tek modeli organizimit të tij, që është një model shumë i veçantë, që shoqëria civile e realizon aktivitet në partneritet të plot me qeverinë dhe me gjithë strukturat e saj dhe me pushtetin vendor. Keni patur mbështetje ndër institucionale? Sigurisht, po. Madje ky model aktiviteti vetëm kështu realizohet. Në partneritet të plot dhe nuk na ka munguar partneriteti, edhe në rastin e parë që realizova atë patëm një partneritet të shkëlqyer
të flasim vetëm për Vlorën, sepse ta themi fillimisht, ky është një aktivitet që në nivel kombëtar e organizon Green Line Albania, që është një organizatë mjedisore në Tiranë, ndërsa ne jemi vetëm një pjesë e këtij aktiviteti, organizata SIP, bën organizimin vetëm për qarkun e Vlorës. Dhe doja të thosha që në eksperiencën tonë të radhës parë, në to që ne organizuam të aktivitet, patëm një mbështetje të fuqishme, një partneritet shumë të mirë me prefektin e Qarkut, që na mundësoi kontakte të plota dhe koordinim të plot me të gjitha strukturat e pushtetit vendor. Dhe të njëjtën eksperiencë jemi duke kaluar edhe tani me prefektin e Qarkut, jemi duke bashkëpunuar për të realizuar këtë partneritet fuqishëm për të pasur një sukses absolut, pa diskutueshëm, për të angazhuar të gjitha në pushtetin në të gjithë nivelet dhe të gjitha institucionet në partneritet me shoqërinë civile për të mundësuar një punë dhe një produkt të madh, jo vetëm në pastrimin e mjedisit, por kjo ka një vlerë akoma më të shtuar kur flasim për edukimin dhe ndërgjegjësimin mjedisor. Sepse duke marrë pjesë aktivisht në aksionin e pastrimit, duke tentuar të përfshijmë të gjithë ashtu siç ne kemi programuar që të përfshijmë të gjithë qytetarët e Vlorës, kjo do të shërbejë rreth parë edhe për vetë edukimin e atyre, sepse është tamam një metodë vetë edukuese kur vetë merr pjesë në aksion. Dhe kjo do të ndihmojë edhe në të ardhmen për minimizimin e ndotjes së mjedisit, sepse vërtet pastrojmë, kjo s'do të thotë që ne këtë do bëjmë në këtë mënyrë gjithmonë. Kjo do të thotë që do të vijë duke u paksuar nivelin ndotjes në natyrë, në mjedis, i cili është produkt i vetë njerëzve, i zhvillimit të njerëzimit, i zhvillimit të qytetërimit tonë, që ka qenë paksa kaotik, vite fundit, 20 vjeçarin e fundit, por s'ka rëndësi historia, rëndësi ka që ne të pastrojmë dhe të mos ndotim. Kjo është mesazhi më i rëndësishëm që ne duam të përcjellim. Si do të jetë organizuar Dita e Premte? Si do të fillojë kjo nismë? Ne do të vazhdojmë më pas. Po, Dita e Premte, datë 23 maj, është dita që ne do të realizojmë këtë aktivitet, të pastrojmë Bregdetin shqiptar në një ditë. Dhe ne bëjmë organizimin për Vlorën. Fillimisht ne kemi siguruar partneritetin me pushtetin vendor dhe strukturat e shtetit, të cilët do të jenë të gjithë mobilizuar, të gjitha institucionet, të gjitha strukturat e tyre, të administratat, të gjithë potencialet njerëzore të tyre dhe pajisjet e tyre që kanë mjetet e rënda pastruese, gjithçka sipas mundësive dhe kapaciteteve që ata zotrojnë. Ne kemi siguruar mbështetjen e të gjithë shoqërisë civile, sepse ne një organizatë jemi që po e bëjmë këtë, por kemi mbledh një forum të shoqërisë civile ku gjetëm mbështetjen e të gjithëve, sepse normalisht ky është misioni i shoqërisë civile, të mbështesim aktivitetet e rëndësishme në shërbim të komunitetit. Kemi gjetur partneritetin e bashkisë, sepse për të njëjtën punë po flasim, për të njëjtin mision komunitar që kemi. Dhe organizimi është bërë që në orën 9 ditën e premte do të nisi aktiviteti nga sheshi i Skelës te Pedonalia. Meqense kemi një shesh të bukur, ndërkohë që është edhe afër Bregdetit, dhe aty mund të mblidhen qytetarët vullnetarët e lirë, duke mos përfshirë këtu ata të cilët do të jenë të angazhuar në grupe të mëdha dhe do të orientohen drejt tek vendet ku do të bëjnë pastrimin. Flasim për vullnetarët e lirë, qytetarët e lirë, po të cilët do të jenë të informuar nëpërmjet mediave, nëpërmjet informimit që po bëjmë këto ditë dhe vazhdojmë edhe nesër me fletpalosjet, me grupin e të rinjve që do të shkojë pranë tyre për të informuar. Do të nisim aktivitetin dhe me praninë e mediave dhe me praninë e autoriteteve të rëndësishme të shoqërisë civile dhe të pushtetit të shtetit në Vlorë dhe të përfaqësive diplomatike në Vlorë, që do të jenë orën 9 në Pedonale, sheshin e Skelës, për të nisur këtë aktivitet rëndësishëm. Ndërkohë do të jetë bërë përcaktimi mjediseve natyrore se ku do të pastrojnë grupet
të zgjeruara, të aktivizuara, si që janë institucionet. Cilat janë këto pikat? Si që janë institucionet, si që janë shkollat, të gjitha shtetërore, private, universiteti, të gjithë këta, do të jetë përcaktuar paraprakisht mjedisi se ku ata do të shkojnë. Kjo do të jetë starti i punës, ndërkohë ne do të sqarojmë edhe se si ata do të funksionojnë, por në bashkëpunim të ngushtë me ata, duke marrë paraprakisht prej tyre kapacitetet e tyre njerëzore apo me mjete për të realizuar këtë aktivitet. Dhe ajo që ne do t'i porosisim të gjithë vullnetarët që do të marrin pjesë në këtë aktivitet, sigurisht gjithë vullnetarët do të jenë këtë ditë, kjo është idea, të fotografojnë mjedisin që do të pastrojnë përpara se të fillojnë punën dhe përsëri një foto në fund mbas punës, sepse kjo do të na shërbejë ne në fund për të bërë vlerësimin e punës së gjithë secilit, për të krijuar një moto pune dhe për të vlerësuar pse jo atë që do të kontribon më mirë si konkurs për komunitetin, një model konkursi, po, që do ta sqarojmë përsëri më vonë dhe do ta lançojmë në vazhdim. Zoti Ribaj, ka shumë pika problematike në qytetin e Vlorës dhe cilat janë disa nga ato? Qyteti i Vlorës ka shumë probleme mjedisore, po ato të cilat ne nuk mundemi t'i përfshijmë janë vend grumbullimi mbetjeve, që është një problem shumë i rëndë mjedisor, por ne në këtë aksion s'kemi që bëjmë asgjë për këtë. Është ndotja e detit, nga velat e zezë që edhe për këtë ne s'mund të arrijmë të bëjmë dot. Por ajo që ne do të bëjmë atë ditë janë mbetjet që gjenden në sipërfaqe të tokës të shpërndara në natyrë, në mjedis. Mbetjet të cilat hidhen pa dashje ose për mungesë kujdesi të qytetarëve apo të bizneseve, të cilat nuk janë pak, po janë shumë dhe ne i shohim ato kudo. Për shembull, plazhin Bashkia e Pastroj e përgatiti për sezonin turistik, por deti, s'mund të themi pabesisht, por deti na nxori jashtë me dallgët e tij para pak ditësh shumë mbetje plastike që janë hedhur prej korash në det, apo që vinë nga lumenjt, apo nga gjithë, nuk i dihet se nga kanë ardhur origjinë e tyre, por plazhi bëhet përsëri për të pastruar. Kemi zonat më të nxehta të cilat ne mund të ndërhyjmë, është zona e pyllit, sepse pylli që do ishte një pasuri e mirë mbrojtur e duhet ta zhvillonim, është kthyer në një zonë të errët ku vetëm shkarkohen mbetje, ku shkarkohen inerte, ku shkarkohen mbetje industriale. Ne kemi monitoruar hollësishëm vendet e ndotura, që kanë ndotjet më të mëdha dhe aty gjejmë mbetje industriale, mbetje të bizneseve, që normalisht është mirë, por kjo duhet të ketë një përkushtim për bizneset që në këtë ditë të jenë më të përgjegjshëm dhe të jenë më të aktivizuar në këtë pjesë të pastrimit. Do të jetë me pak fjalë 23 maj? 23 maj do të jetë një ditë aksioni mbar qytetar. Ajo që ne duam të arrijmë është që të gjithë qytetarët e Vlorës, të gjithë të angazhohen. Të angazhohen sadopak në këtë aktivitet vullnetar, sepse të gjithë së bashku arrijmë të bëjmë një gjë të madhe. Ne nuk e kemi shpikur ne këtë modelin e pastrimit në një ditë, por mbar qytetar. Ky është një model që ka një histori shumë të këndshme dhe shumë produktive nga Estonia, që e kanë bërë në vitin 2005, ku në një ditë u përfshin 50.000 vullnetar, arritën të grumbullojnë 10.000 ton mbetje, dhe nga kjo llogaritje dilte se këto mbetje do t'i duheshin Estonisë 3 vjet për t'i grumbulluar dhe një buxhet në shtetin e saj prej 22.5 milion euro. Pra, ky është një shembull që ne na bind që forca e madhe e gjithë përfshirjes komunitetit, gjithë qytetarëve, del një produkt aq i madh sa që bashkia nuk mund ta bëjë me strukturat apo me mundësitë e saj dhe shteti ka shumë të vështirë. Pra, duke u grumbulluar, duke u ngritur të gjithë së bashku ne mund të bëjmë shumë.
Për qytetarët e lirë, vullnetarë, ne kemi organizuar orientimin që do t'i bëjmë atyre nga sheshit pedonales, me autobusa do t'i qojmë në pikat ku ata do të pastrojnë, por ne nuk duam të përfshijmë vetëm ata që munden të vinë aty, por duam t'i përfshijmë të gjithë qytetarët. Edhe ata që e kalojnë të moshuarit që e kalojnë ditën të shtëpia, edhe ata të dalin jashtë portës së tyre. Të angazhojmë totalisht të gjithë, dhe sa do pastër që ta kenë atje, le të shohin dhe një sy atje ambientit, se mund t'jetë dhe një bish cigare atje, ose në fund të fundit s'ka për të pastruar, të lyej me gëlqere një pramag aty, ose të rregulloj një lulishte, apo të mbjellim një lule tek rrugica apo tek pjesa e përbashkët që fatkeqësisht ne kemi lënë bazëdore, nuk e dim nga na ka ardhur ky modeli jon që shohim brenda shtëpisë, brenda portës, brenda derës, vllonjat të gjithë shqiptarët i kanë të përsosura, ndërsa e përbashkëta është fatkeqësi që dhe ajo është e jona. Dhe pikërisht këtë pjesë duam të mbulojmë në këtë rast. Por kjo bëhet vetëm nëse angazhojmë të gjithë qytetarët. Të gjitha moshat, fëmijët, pleqët, të rinjt, të reat, të gjithë të bëjnë diçka. Dhe ne do të presim nga të gjithë këta produktin e punës tyre thjesht nëpërmjet një foto. Një foto në fillim dhe në fund të aktivitetit të tyre. Dhe pastaj do të klasifikojmë dhe do të publikojmë angazhimin e gjithë secilit dhe punën që ka bërë. Unë duhet ta zhvendos pak bisedën tek pjesa e të rinjve. Lidiana, si përfaqësuese e të rinjve në organizatën SIP, sa mbështetje ke pasur ti nga grup mosha jote? Përshëndetje. Ashtu si që më prezentuat, unë jam përfaqësuese e pjesës rinore të organizatës SIP. Aktiviteti ynë ka vazhduar prej kohësh, sidomos në pjesën ose në çështjen që jemi